Peshku dhe produktet e tjera të detit nuk mungojnë në asnjë stinë të vitit në Durrës. Pikat e tregtimit, me shumica po pakicë, janë të njohura nga të gjithë në qytet, duke bërë shpesh edhe diferencën mbi cilësinë dhe çmimin. Sipas tregtarëve, këto produkte preferohen nga konsumatorët, të cilët, duke ja njohur vlerat ushqyese, përpiqen që të mos mungojnë në tavolinat e tyre. Ndërsa këta të fundit shprehen për mikrofonin e Adrianet se është e vështirë të gjesh peshk të freskët, megjithëse Durrësi është një qytet bregdetar. Ka raste që është i mirë, faktikisht, kur vjen i freskët e mojnë direkt nga barka. Po, në disa raste, bëhet i nejshëm edhe... Në përgjithësi, ju keni besim të ky produkt? Edhe po dhe jo. Nuk është që si e mirë, nuk e marim. Unë dhe shumë tifozi peshkut nuk jam, për të shenë. Po e shikoj që peshk të fresë nuk gjenë gjikundi. Gjithmonë peshku ishë ndajtër. Ose i ardhë dhe ku nga vend tjetër. Këta e shikoj edhe kure skuqë. Peshku ku skuqët, po erdi shumë e rrë gjatë skuqës, e shë peshku i ndajtër. Cilësia e produkteve është problemi thelbësor me të cilin përballen çdo ditë konsumatorët. Në rastin e tregtimit të peshkut, edhe çmimi nuk mund të qëndrojë larg vëmendjes së qytetarëve, në mënyrë të veçantë ai në restorante. Megjithëse të dhënat e Instat tregojnë se sasia e produkteve të detit për vitin 2018 ka shënuar një rritje prej rreth 4%, kjo nuk është pasqyruar në çmime, që ka kapur shifrat e larta. Cilësia e munguar dhe çmime të kripura. Ky është mendimi i konsumatorëve për peshkun që tregtohet në Durrës, por që nuk ka siguri se ku kapet.